Procesi i votimit për zgjedhjet vendore ka filluar normalisht në të gjitha qendrat e votimit në territorin e bashkisë së Durrësit. Pavarësisht se votimi duhet të fillonte në orën 7 të mëngjesit, përgjithsisht qendrat janë hapur me 10 deri në 20 minuta vonesë, derisa komisionet e qendrave kanë përfunduar procedurat për hapjen e procesit. Qarku i Durrësit në bazë të ndarjes së re territoriale administrative ka tashmë vetëm 3 njësi vendore: Bashkinë e Durrësit, Bashkinë e Shijakut dhe Bashkinë e Krujës. Në ndarjen e re, pjesë e bashkisë së Durrësit, krahas bashkisë së vjetër të qytetit, janë përfshirë edhe bashkia e Sukthit, bashkia e Manxës, komuna e Katundit të Ri, komuna e Rashbullit dhe komuna e Ishmit. Ndërkohë, bashkia e Shijakut, në bazë të ndarjes së re, përveç vetë bashkisë së vjetër të Shijakut, përfshin edhe komunën e Gjavzotajt, komunën e Gjepalajt dhe komunën e Maminasit. Bashkia e Krujës përfshin krahas bashkisë së vjetër të Krujës, edhe bashkinë e Fushkrujës, komunën e Bubqit, komunën e Cudhis, komunën e Thumanës dhe komunën e Niklës. Numri i zgjedhësve në bashkinë e Durrësit është prafërsisht 233.000, ndërkohë që bashkia e Shijakut ka afro 33.700 zgjedhës dhe bashkia e Krujës pak më shumë se 59.000 zgjedhës. Në garë për kreun e bashkisë së Durrësit janë Vangjush Dako i Partisë Socialiste dhe Grida Duma e Partisë Demokratike, ndërkohë që në Shijak garojnë Ardian Kokomani i Partisë Socialiste, Redi Saraçi i Partisë Demokratike dhe Mehmet Rakipi i Aleancës Popullore. Për kreun në bashkisë e Krujës garojnë Agim Bushi i Partisë Socialiste dhe Hamdi Pasha i Partisë Demokratike. Në përfundim të procesit të votimit, kutitë do të transportohen pranë zonave të administrimit zgjedhor. Bashkia e Krujës dhe Bashkia e Shijakut administrohen nga një komision administrimi i zonës zgjedhore, ndërkohë që Bashkia e Durrësit ka 4 komisione të tilla. Procesi i numërimit të votave do të nxjerrë në fund edhe rezultatin e zgjedhjeve. Për Bashkinë e Shijakut dhe Bashkinë e Krujës do të jenë komisionet e zonave të administrimit zgjedhor, ato që do të shpallin edhe rezultatet respektive. Ndërkohë, rezultati i Bashkisë së Durrësit do të mund të shpallet vetëm me një vendim të veçantë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pasi të grumbullohen rezultatet e pjesshme të 4 zonave të administrimit zgjedhor.